Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale të mbajtura më 23 prill në 4 komunat në veri të Kosovës kanë ndodhur ndryshime tektonike. Populli serb tregoi se kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga bashkësia ndërkombëtare dhe para së gjithash po i referohen fuqive perëndimore, tha presidenti serb. Ai tha po ashtu se zgjedhjet paraqesin dështim të regjimit kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Zgjedhjet ishin dështimi Kurtit dhe i Quintit, deklaroi Vučić, duke ju referuar grupit të shteteve ku bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Gjermania, Franca dhe Italia.